Kryeministri Republikës e Macedonisë e Veriu Dimitar Kovacevski, gjithë fjalimit në forumën ekonomik Delfi, u fokusua në qështjet aktuale në mbarë botën. Aj po ashtu foli për bashkëpunimin dy palis në dërmjet vendi tonë dhe Greqis, pas në shkrimit të marveshjes e prespës dhe antarësimit në NATO, për urgjensën e procesit të antarësimit të vendit tonë në bashkimin evropian, si dhe për bashkëpunimin rajonal. Diskutimet për qështet të hapura përfundojnë vetëm kër ato zhiden, u deshën vendime të guzimshme dhe në, në vitin 2018 u mor një vendim i cilë për Macedonin e Veriut sole antarësime në NATO dhe rekomandime në pakushtëzuar për negociatat e antarësimit në BAE. Sot Greqia është partneri unë i madhë dhe së bashku kemi hedhur themelet për bashkëpunim të mirë në të armën dhe zhvillimin e mardhenjeme mes dy vendeve, për edhe prosperitet në të gjithë rajonin. Në panelin Evropa pas Ukrajines, i merë pjesë edhe Ministri i punëve të jashtë Bujar Osmani, i sili përcoldi që ndrimet e Macedonisë e veriut për luftën në Ukrajin, duke e denuar ashtë për agresionin e Federatës Ruse si shkele flagrantet të së drejtës nëndërkomtare. Me vendosë duhet ta kundërshtojmë atë që pëndohë, si dhe të ndalim vuajtet e njerëzve. Kjo paracet burim të ndjeshmëri sistematike dhe kërcenim të mundshëm për sigurin dhe stabilitetin, efekte dhe së cilë shpërndarë në gjithë rajonin, nërsa aktorët keqdashës dashës, dhe me shkatësi e shvizojnë. Osmani Mëte deklaroj se si integrimi i Balkanit për indimor është investim gjeostrategik në sigurin evropiane.